Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Eda dhe sot do të bëjmë një Halloween haul, pra blerjet që kam bërë unë për Halloween. Jam shumë entuziaste sepse do jetë viti i parë që do e festoj këtu në Gjermani ose që do e festoj tamam, le të themi, domethënë, kjo është ndonjë fest që e festojmë, po thjesht ky qefi i Halloweeni është si karnevale. Është momenti që ne të vishemi, ta bëjmë vendin kështu pak si në përralla, edhe do ju tregoj se çfarë kam bler. Kam marrë shumë gjëra tek temu dhe disa gjëra jo, kështu që do t'ju tregoj se ku kam bler disa gjëra. Shihni në background, ky është një nga backdropet që unë përdor tek videot e mia, dhe në fakt këto dy pjesët e bardhë dhe zyta janë gjëra që kam marrë tek temu, edhe më e shikoni edhe se si duken. Ndërsa këtu kemi një kungull real edhe dy dekori dhe disa qëri nga këto që janë kështu me bateri. Kam vendosur pak për ambient, po duken pak larg. Këtë bluzën për shkak bleva në Shqipëri kur isha tani, edhe sapo e pastash do jetë perfekte për videot e mia me stil witchy. Këtë e kam pas bërë që vjet dhe nuk arrita ta përdore sepse nuk isha këtu pasaj për Halloween. Isha në Shqipëri. E fillojmë me gjërat interesante që kam marrë temu, që janë disa për Halloween, disa për luket e Halloweenit që po bëj. Filloj me një nga blerjet e mia të preferuara, që është, jeni gati? Tara! Po e shumë vetën aty. Look ridiculous. Po fali, jam akoma me një call që më kam mbetur. Keq puna. Kjo është duhet një Dutch oven, kështu e kam dëgjuar që e quaj në anglisht, por me pak fjalë është një tenxhere, porcelani, që është gjitha porcelani dhe mund të përdoret si brenda në sobë, më falni për shurmen, si brenda në sobë dhe si për gatim gjellë të zakonshme. Dhe pse po mendoj tani që kjo më shumë nuk është drejt për direkt me ngrohin, I don't know. Okay. Duke qenë se kjo është e gjitha porcelani, mendoj që nuk se ka ndonjë vend fiks kur kjo ngecet dhe nuk lëvizet. Jo, ja. Por është një tenxhere porcelani në formë kungulli. Kishte disa ngjyra, kishte edhe ngjyrë të bardhë me çmbaj mend, që mund ta bëj kështu estetik, por unë dua e doja tamam origjinale. Ka këtë kam bajtë këtu. Që me thënë të drejtë nuk është fare, mund ta kishin bërë këtë pjesën e trungut mund ta kishin bërë pak kështu kaçorele që zakonisht i kanë kungujt ose pak më të gjatë që të ishte më praktike për tu kapur, se shikoni, duket sikur nuk ka shumë ku të kapet, por që duket kështu ka paku. Edhe kjo është tenxhera. Duket se ka qenë nuk e di sa. Do të jetë 3 litra ndoshta. Nuk është e vogël. Me zi pres të përdor, do të bëjt në një sup. Edhe duket shumë cute, sigurisht mund të funksionoj edhe si dekor, ose nëse do shtroni një drek gjatë vjeshtës, se sigurisht kungulli është pjesë e dekorit Halloweenit, por kungulli është edhe kjo ngjyrë është edhe e vjeshtës, kështu që mund të merret edhe për të përdorur gjatë gjithë vjeshtës dimrit kur do doni, of course. I love it, duket shumë cute, mund të lihet edhe hapur kështu, në fakt mund duket i qik edhe kështu si cauldron, dhe më thënë si ato kështu, qënë, strikave. Okej, urojt që pëlqej kjo, I love it. Pritua të regojmë nga afer, ja si duket, ka dhe pak të pikturën të tjel, edhe të këto bajtët, next. Tek temu, nëse jeni content creator si pra ime, apo nëse përveshjet e Halloweenit shkoni kështu all in, pra që impenjoheni që të jetë një look perfect, paruket tek temu më pëlqejnë shumë, edhe unë që kur kam ardhur këtu kam përdorë vetëm paruket nga temu. Këtë që ishte shumë cilësore, sa doj që ju të rëgoj një, do t'i vendos një foto video këtu, ku unë e vura këtë, po duket kështu, ka dhe këtë rjetën, dhe çmimi është shumë i arsyeshëm në varësi të cilësisë, domethënë. Dhe unë këtë fakt e mora duke qenë se më pëlqeu shumë, më duk shumë interesante dhe mund ta shikoni edhe këtu që krijon një look shumë interesant. Një tjetër paruke që mora ishte kjo e zeza. Unë në fakt i preva balluket, sepse doja si personazhi Lidjas, po i vendos këtu një foto, video. Është komplet e zezë, është shkurëtër, edhe mund të stilohet dhe i dikusin. Sigurisht këto janë
Paruka sintetike. Nga ju dojen Eda duan pjesën e Halloweenit. Na i ndër paruket. Një që Halloweeni që mora ishte ky rrethi. E ta vendos, ta ish këtë. Ky është një rreth i cili ka këtu pak tyll për të vendosur kështu dhe ka një rrjet me mange. Po e pas kam qenë duke tregu mbrapsht sepse ka edhe këtë trëndafilin këtu. Dhe supozohet atëherë të vendoset e tillë. Okej. Okay. Vendem. Si që për ju të rëgoja, nëse doni të arredoni një cep të dhomës, unë kam menduar të bëj tek televizori, do të asho se realizuar është, sëse nuk duat të dhe thumba, por nuk e disa mbajnë me gjitha, po me ndë një mënyrë që mund të sajohen, por, mora këto, si me thënë napat, e shi kërësios, është e palosur, është e zeza, dhe e barda, më duke të ishin nga dy ose janë duke të tre të zeza dhe dy të bardha, të cilat hapen dhe vendosen si të tilla. Shikojni këtu, kjo e bardha dhe kjo e zeza dhe mund të vendoset në çfarëdo lloj ambienti. Ju gjithashtu siç kam bërë edhe unë, është kjo kështu dhe mund ta hapësh për shembull, e bën të tillë, edhe duket më realiste si këto të filmave apo të vendeve që dekorohen kështu horror ose të frikshme. Kështu që kjo më pëlqeu shumë, edhe të temu gjenë edhe çmimet më klira. Çka që mora, sepse dua të bëj një look, por sigurisht mund të jetë edhe për ju që doni ndoshta të bëheni, të maskojeni lehtë. Këto ishin hunda e shtrigës. Tani, do thoni ide pse ke marr dy. Disa nga këto gjërat e veçanta të vogla shiteshin me disa, do më të nuk mund shitej vetëm një, të pak të si që i pash, edhe ishin dy nga këto. Unë fakt kishte këtë lastikun që e mban kështu, po unë e hoqa, edhe pas ka edhe dy vrimat këtu për të marrë fry. Unë ja hoqa sepse arria të angecja të kunda ime, ba unë i gati. Okej, okay, duhen ato vrimat. Edhe duke këtu. Okej, okay, mjaft e egzageruar kjo si hund, por dhe po mendoja që kur bëja të lukën, se po themi do bëja të lukën e borbardës, bëj një shtrik. Fakt kjo kapila nuk po bën, por ka marrë diçka tjetër. Që duhet ta bëj fytyrën shumë të verdhë që të ngjaje me këtë. Gjë nuk e di se si e kam porositur me të drejtë kam harruar se keni parasysh kur ju vin gjërat thon thua seriozisht ka marrë dhe këtë se i haron. Ka marrë këtë gjën, e cila mendoj mund të jetë diçka e tillë. Pra, nëse doni të bëni një shtrik madhështor ose maleficentin, mendoj që kjo funksionon. Kështu, kështu, shikoni. Ose mendoj kështu. Bashkë me një mantel, të cilën e kam marrë. Kujem, në qëka e tjilë, se u kam dhe flokët që së më lënë. Por unë do e mbaja kështu. Me flokët e kapura. Edhe mund të jeni edhe Cruella de Vil me këta. I love it! So cute! Okej, okay. Mora një seri me kapse. Edhe sigurisht e mora Halloween theme. Tani, këto kapset e temut mua nuk më kanë zgjatur shumë, janë thyer. Edhe njerëzve që ua kam dhuruar janë thyer. Nuk e se janë shumë të forta, por realisht o do blesh kapse shumë të forta që kushton mbi 10 euro një, edhe prapë dhe ato mund t'i shkelësh pa dashje, mund t'ulesh në to edhe të thyhen, ose merë diçka të tjilë. Nuk e mërë sa bëdën e gjitha kjo, ku zakonisht marë këto që janë set, edhe gjithmonë ja vlen për ai sa paguan. Ky seti kishte dhe me siguri do jenë do i vendos linqet poshtë në description box. Ky seti kishte këtë. Kemi një tjetër flutur, shumë cute. Dy nga këto të mëdha. Kjo gjëra më pëlqen shumë. Një zemër që kjo duket kaq bukur kur i lidh flokët nga pas kështu edhe bën formën, edhe dy kështu like normal regular. Dohet përmendja që edhe pse kisha plan të merra gjëra për Halloween, mora edhe këto kapset se kur përdor Dysonin dhe kam bler disa rollers, më duheshin kapse të tilla që të mbyllja rollerin. Tani po e vërej që kjo
Shë nëse e ke të plot, hape të ke kjo të interesante. Këto loj kapse shqitën ku do në fakt. Okay. Një nga brerit e mija të preferuar që i kam përdoru gjasë, se kam filmuar disa luke Halloweeni, janë këto dorezat. Do kem një video, kam video duke i vendosur që do t'u alë këto, edhe janë shumë të bukura dhe mendoj që nëse do visheni thjesht, ose keni një nga këto festat e punës apo kështu, një aksesor si ky e bën punën, do të thënë duke që veshur për Halloween, po edhe nëse si e lyër shumë ose s'ke veshur në një gjë, ke veshur thjesht një gjithë zezë. Shkoj pak? Është shumë kjo. Edhe është ka dhe pjesë këtu për gishtin e mashkull, që është diçka e tillë. Love this. Kjo është një super vlerë. Tani një tjetër super vlerë që më di pres ta për dorë është ky manteli. Isha në më dyshe të merja një të kuq që të bëja ndoshta kështu kuqen, por sipërmend di marrë një zezë se thashë shumë shumë e versatile, domethënë më bie ta përdor më shumë më gjatë. I love it. Ka këtë lidhjen këtu. E kishte disa masa në sajt të gjatësisë tënde. Unë duket e kam marrë 1.60 si gjatësi, unë jam 1.67 vetë. Edhe pra nuk bie në tokë, por që është pothuajse deri në fund të këmbëve. I love it, më duhet ta hekuros. Por këtë e sigurt që përveç se do ta përdor ndonjë nga luket, pra nëse bëj shtrigën, mund të përdor këtë. Por edhe sigur që nëse dalim për Halloween, ose unë ose bashkë tim do ta përdori këtë mantel. Edhe kur po ecja që po e përfloja, që po e tregoj ti, e merr ajri kështu edhe të duket vetja si Maleficenti, jo, edhe si mbretëresha e Lig, domethënë shtrija e keqit e barbarë. Gjërat e fundit që kam këtu, nuk janë të frikshme. Okej, okay, atëherë. Kam tre gjëra për personajin tim të radhës që me t'i presë të dali filmi dhe kam marrë disa shkopin magjik. Regullem qik flokët vetën. Wait. Po ja bëj spoil tek filmi i ri me Ariana Grande që është Wizard of Oz. Do të rikryoj make-upin e Glindës, do të kjo është plani im. Do shumë të bëj dhe shtrigë një shile. Duhet qa, kam ngjyrë jeshile për fytyrën, sepse kjo manteli është fix, apo jo më duhet... Po, më bënd dhe kjo. Edhe kjo është fix, në fakt. Se gjërat... duhet nga shumë gjëra kur do të bësh personazhe. Por, jam shumë entuziaste, sepse gjithashtu si vjetë pata mundësi që të bashkëpunoja me Cineplex, edhe për tre lançimet e filmave lidhur paka shumë me Halloweenin, si që është Beetlejuice, Beetlejuice, që gja kam kryuar një video që e keni tek të gjitha kanalet e mija, Instagram, TikTok, edhe tek YouTube Shorts. Gjithashtu do të kryoj një video promo edhe për filmin e Joker 2-shin me Lady Gaga si Harley Quinn, që me zi pres, të me thënë, kur isha në Shqipëri, mora një gjaket të kuqe që e kisha në shtëpi dhe nuk e kisha veshur asnjëherë, sepse nuk para më shkon gjëra e kuqe, por e kuqe, por sa mirë që e kisha sepse më duhej për lukun si të Harley Quinn, si të Jokerit, dhe gjithashtu si që thash edhe Glindën, kështu që mora këtë shkopin magjik për të përgatitur. Gjithashtu dhe këtë e kam me dy të tjera, që ndoshta do t'ja falë në kurt, I don't know, sepse nuk kishte mundësi të bleje më pak se tre, edhe ky ishte shkopi që më pëlqeu më shumë, le të themi, sa do që është pak si për fëmijë, po nuk kishte shumë opsione. Kam marrë parukën për Glindën, që është e gjitha e bardhë dhe është pa balluke, do me thënë, një nga gjërat që është vështirë kur do të blesh parukë, është që zakonisht janë gjitha me balluke dhe janë të thjeshta për të bërë, të lira për të blerë, por jo çdo personazh që ti do të bësh ka palluke, edhe do të ndonjëherë janë më farhasme. Kjo është me lace front, quhet, kush e ka parashtysh pjesën e tyre parukeve, kushton të pak më shtrejt, por prapë çmim, domethën fantastik që është sigurisht është plastik, domethën është flok sintetik, por që duket aq bukur me sipër sa për bërë, kam vënë një herë. Dhe produkti fundit që kam marrë për të Halloween
I kanë një gurë më duket. E kemi njerëz. A le këtu mos të humbi. Glinda tek roli që Ariana Grande po luan ka një kuror shumë të madhe gjigande, por nuk kishte domethënë aty të temës sado që kërkova. Kjo ishte më e madhja që mund të gjeja. Edhe nuk e di a ka parë ndonjë nga ju Big Bang Theory, është my favorite domethënë serial, po themi humoristik. Dhe kur Amy hap dhuratën, edhe shu, çfarë ke bler? Oh, it's a tiara. Edhe unë fix tani me këtë. Sa doj që i mungon kë guri, baza është këshu metalike reflektuese, këshu nuk e se bje shumë në sy, por që ja si duket kurora që unë do të përdor për lukun e Glendës, nuk e di si bje të vedos këshu apo kështu. Kjo kurora specifikisht kishte nuk kishte krëhër që ngecet e flokët, kishte këto vëndet bosh që besoj se tani që mendojmë duket disa fusin shirita, po kjo është besoj dësha kore mbanë kështu, dhe që unë nuk do të mbaj e fakt të duka bukur, por që ka pak e vogël për kokën time dhe është një metal që po më hasi me thënë. Auq! Sigurisht koka ime nuk është kaq, është shumë e madhe, ja sigurisht. Oh, wait! Cute. Si gjdo vajzë with a tiara në dorë, do më thëmë me një kuror, jam shumë këshu cute, si të vendos, të mbaj. Por, këto ishin blerjet e mija të Halloweenit, tek video jam më përpara nëse pat, pa da blerë dhe një mbajtëse plastike për buskuqet, ishte super blerje, ua sugjeroj, po këtu thashtë të tregoj këto Halloweenit. Edhe ja për shumullun, princesha e humbur e cila cila po fshehet. Pret. Okay, yeah. Me pak fjallë, I'm still living in my childhood. Yeah. Nëse jeni kurios se si duken këto nga afër, kështu që pata tua tregoj. Këto i mora tek Teddy, I think. Edhe janë, kjo është me këtë kapelen, kjo është Bosch, edhe të dyja mund t'i vendos një qirin, po mendoj që është më mirë e mundshme që të vendos një qirin jo real, edhe pse kjo ka edhe këtë vrimë këtu që të dalë bese tymi, kjo ka këtë ndoshta që të dalë tymi, I don't know. Unë ju ka vendosur nga këto që janë me karikim, që atë rëgojët e video që shkoj, gjitha këto që për post me bateri mund të ti karikoje dhe duken kështu kam shumë dritat forta këtu, pra ndaj nuk të shikoni. Sekond. E si duken. Prap me zi dalot, ja. Okej. Okay. Edhe duket kështu. Vetet mi. Ndoj vete si me gjistare. Jam vëndë televizori dhe prandaj mendoj që do të përdor edhe këto, jo këto fix se kam këto tjera, dhe të bëj një këndë shkë të bukur Halloweeni, duke qënë se mund të ta festojmë edhe ta shijojmë nga shtatori deri në tetor, fund të tetor, se pastaj me një nëntor, kemi Christmas. Ndërsa ky është një kungu real që e morëm tek marketi që nuk e di, do ta ruaj, nuk do ta ham këtë. A jeni dhe ju si puna ime dhe si motra ime që këto për personazhet e Halloweenit apo kur bëj këto transformimet kam qef të futem all in, do të them me veshjen, me lukun, me aktrimin. Këtë që stay tuned për videot e tjera edhe ju vlerësoj shumë për të gjithë supportin. Ju po fort. Mua dhe shihemi në videon tjetër.